Për shnedjet ndërruar të leshikues të kojemi së bashku në studin e apur, do të flasim për një tjetë tematik, faktikisht duko përqëndruar të kë nxarja cila ka marrë vëmëndin e gjitha medjave, medjave botërore, pikrisht të nxarja të një dit më parë në kryqytetin e Belgjikës në Bruxelles. Kam knatësin të kem studio gazetarën Anila Dushi. Falim derit, që për nuat të tesim për që në e apur. Falim e juve. Duket sikur Europa është përbale një rëzikut madh dhe atit terorizmit, ku edhe gjadit të zdjeshme, sulmet në Bruxelles rikthujnë edhe njëra të skena cilat i kemi para dhe në disa kryqitetet tjera europiane. A është kjo një, një luft ndaj terorizmit që po i kthejt kundër ndosht të këtyre shteteve europiane, cilat për irës vërtetës po tentojnë të mposhtin shtetin islamik të isisit, por gjithsesi duket se po përbale me shumë pasoja në viktimët dhe jetë n Në fakt, të shtetet e vëpranet e cilat janë rështuar në frontin e parë të luftës kundër të terrorizmit dhe kundë isis në asin konkret, nuk asë janë të parat, ka dhe tjerë shtete, ashtë shtetet e bashkumet e Amerikës dhe shtetet tjere të fuqishme, janë që në luftojnë terrorizmin, pasi terrorizmi vetë si rrymë është një një handikap i qoqëris njëzore, që cili nuk ka si lojësifikimit, dhe kuptohë që gjithë mendje është nështë, është kunër dhe përpichet me gjitha mënyrat sidomos shtetit e fuqishme, për ta luftuar dhe për ta çhënjosur, për ta luftuar jo vetëm në anën ushtarake, por po për ta çhënjosur si ideologji në radhë parë. Ëh. Mm -hmm. Sepse është një frym, është një ideologji që i frymzon ata njerëz të marrin veprime të tilla. Dhe pastaj po të edhe nga ana ushtarake. Megjithatë unë mendoj se Evropa nuk është asçi që është në qendër të sulmeve sepse elementet të terrorist të një farë mënyre të kanë vite që kanë përseptu në përvendet për e Europiane, pa kanë këju ato në është anë hije, dikur në është kanë informacione shërbimit se kretit të të vendeve, kanë ato celullet të tyre të cilat është e përqme. Pa marrë asin e fundit dhe asin e Bruxellit dhe asin e djeshëm, <të> që kunolli në gjarët në nëmëtorë në Fransë, u tha që ato kanë arë nga Bruxelles, që e kishën organizu, pra, e, Belgjika, pra, dhe në këtë asë Bruxelles, ka qeni njohur edhe nga organizmat e Europian, pra, edhe nga shtetet i Europiane, si qender... Jo, dhe vetë kërëministri Belgjë tha që pritë prit eshin tila sulme në Bruxelles. Po, në hanë që atë është përmenë Bruxelles, pra, nuk e përmenë në e tjerë, no. pra, Bruxelles është përmenë. Pra, këtu ka pas një informacion, ka pas... E, nuk ka kene pa pricme. E, po po apo ishme në ushta duhet tjenë se pas të njajve në nëntorit në, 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 në Francë, duhet i shtuar më shumë e, lufta kundënësisit, goditja ati, e ti, e përëndalimi masat përëndalusi, sepse kur se përëndalusi, se përëndalusi, se përëndalusi, se përëndalusi, Ato, ato s'ke nevojë të rezistës, ato kanë rezistu vedin, janë kamikasë pra që janë e, vetëvër duke shkaktu edhe viktimat e këtë tjerë. Pra nuk e, këtu duhet të minimizohet, nuk është bat fjallë për minimizu, vetëm me minimizu pasojat, për për t'i përëndalu që t'mos nolin, për t'i godit këto rjetë, për t'i godit të individ para se me kërëve për imet e tila. Faktikisht nga informacionet që kam rëjon rrugë zërta e në Belgjikë është një lagje në Bruxelles, ku janë të përqenuat, janë legal, janë emigrantë të cilë kanë artë liqëm. Janë në, me pashaportizim belgë. Me pashaportizim pasha belgë, e cila pakte nga, unë kam informacioni nga shqiptarë që jetoj në Bruxelles, që një si lagje me përje që ku ka, së po thëmë celule se është e fshitë e identifikosht celule të rëjiste, po që ka përje, përje për, për qërë një, një zone e, e, e veçante, që është edhe në nënvemendin e shtetit dhe të organeve, Uh -huh. specializuar për këtë punë. Me gjitha të këto individ mund dhe masken kënë për e tyne, se përse nuk dhjet akoma origina e mirë fillë të tyne, mm, ajo që është ësht pasoja të ishtë qilën, sepse marë një jetë pafajshme edhe në një herë kohorë të shkurë, pra, për 4-5 mujë, nëllën disa, nëllën Franca, nëllën, nëllën, nëllën Turqia, me disa që e cila Për asy nga mëtë në ishmet, nuk uh, përmendë dhaqë. Mm. Për anë është kalu edhe nga mediat bëtënojë, me gjithë se Turqia ka qenë, vetëm gjatë mujtë fundit, ka qenë për e të e katër të tila, atentateve. të atentateve, dhe pasojët allë atër jetë një zore kanë humor, për kur flitet për guditje dhe kur shqip flitet për luft terrorizmit, ku në terrorizmit, a i nuk ka një gjyret, as një farloj në gjyret, asë një farloj, a i duhet luftu nga gjithë dhe me thanë, solidariteti me viktimat duhet tjetë kudo një loj. Po të dalohet një loj, diferencimi... Dalohet, jo, ja, është një diferencimi dukshë, me cila më ndojë une nuk, nuk i sheben aspektit pozitiv, nuk i sheben pozitivis, nuk i sheben një frime të harmoniz dhe solidaritetet në komtar, sepse me të vetë të qëje nuk është vend i bërës, po është një shtet antare i NATO-s, mm. është një shtet me shumicë muslimane, e cila absolutisht nuk ka pse identifikon me terrorizmi, sepse në Turqin nuk ka informacionet këtë pas në iherë elementat terroriste <të> dhe cellule terroriste. Ajo është kështu në të parët në luftën kundë terrorizmi, në bandje dhe duke du afru teritorit e veta dhe gjitha mundësit e tjera, nuk du me gjuku që a banë shtetit tërë kam punë të tyre ato, po e kam fjallin si, si shtetë si vend, që goditët du të teritorit njësej, si Franta, si Belgika, si gjdo vend tjetër që mund të goditët. Pas i thash, luftën dhe terrorizmit është një luftë e cila ka përfshin të gjithë, të gjithë njërës me mëndë në kokë, ta themi këshu ma Shqipë duhet ta luftojnë terrorizmin në nërën nga matë nëshme, po si do shtetet, si shtetet e BES. Këtë ha dhe... nëllin Bruxelles, atë ku ashtë të leqena e bashkimit, e bashkimit dhe vërbjën e shkujtë qëtëti, por e tha si, si që theksova, Bruxelles nuk ishte i papëjqë. Faktisht mm. edhe gjëtitës djeshme liderët botërorët politikës kërë të shtetëve kanë dënuar surmin, por thiri ashtë që duhet të jemi të bashkuar kundër këti fenomeni. Duket se këto apelle ri përsëriten her pas here sa her ka sulme, por masa konkrete për të luftuar terrorizmin duket se janë zbehtë. Rusia ka atë pjesën e saj e ndar, Shtetet e Bashkuara të Amerikës me vendet e tjera të Aleancës NATO kanë një krah tjetër. Po. Sulmeve ndaj Shtetit Islamik duket se nuk është e bashkuar edhe Europa po vendet kryesore si përfuçitë botërore pikrisht për të luftuar terrorizmin. Kjo lë dhe shumë hije dyshimi faktikisht. Hjetë e rëshimit shtohen të kur përsëritën e akte terroriste dhe është ajo që ju konstatut me të që nuk është bashkuar dhe për në e dhe nolin, se për tjetë bashkume është pa mujtë në Madje ma Putin të të m... që këto në janë për ato cilët ndimojnë militantët e ISIS-it. A, kuptohet për, edhe kjo ka ato pikpytit e veta më apet lëndë kuptoh mm. shumë gjana mas të në reshtave, pra, për për tjetë gjithë bashkume nuk ka isisit nuk mund të eliminohet, kisha për mëndimi emë. Po pikërish janë ta kontradita që cilat edhe mund të dalin, po shumë herë edhe nuk dalin, haptas, mes e, shteteve më të fëqishme të botës, të cilat e nuk e kanë duket me sa duket se rëzisht luftën na i këti gëpimi, për asy nga matë nëshme, dhe kjo në olë mësënaj që elementet të vjene në dherën kokën dhe kërjojnë në lëkshi të pakanshme, kur gjithësësi, Pasoja është të i përëramë, sepse godit e njësë pa fajshëm, njësë që nuk kanë lidhe fara asë me politikat, asë me luftën nga i isisit ose luftën nga i terrorizmit, pra njësë të cilët jetojnë në vendet kanë ku kanë zelë me jetu, kanë jetën e tyre dhe absolutisht shi, është komplet e pa dhejt për t'jo marë. Gjese si këto sulme vinë vetëm 4 dit pas arrestimit të trurit sulmeve të Parisit, duket një përgjigje e me një hershme, e, e shtetit islamik të isisë, pikrisht për arrestimin Abdel Salam në Belgjik, pikrisht në Bruxelles është arrestuar me pas oh. për të përvjuar me pas edhe akuzat që rëndojnë në bitë në Paris. Êshtë kjo një luft e mirë filt me shtetetve të bashkimit e Europian apo superfuqive dhe shtetit islamik të, të ISIS-it? Në dhe se fuqit nuk janë të njëjtë, a? D pa, pa, pa dëshim që fuqit s'janë si një, si një një të njëjtë, po të kjo janë idejnë dhe me thanë, si ka me të vërtet një për plasje dhe por unë gjukoj se nuk ka qenë duhet këtë keni para përgaditën për para, mund këtë keni si plan rezervë dhe ka dalë të ashtimas arrestimit e këti personit, por thëmë se nuk ashe mujtën për për katër dit mu organizu ja, gjithë shka. Që pas sulmeve të Parisit, pak të në seksuar që a ka qënë Belgjik, që që në Belgjikë, Në Gjithë cellula është përgatitur. Masi përgatitor... kapit katër dit me apa me ragu me, mduket i katër dit që mduket shumë i pak. Mm -hmm. Thëmë se dhëtë, o dhëtë këtë kënë organizu me shumë koma për parë, dhe ashe ujtë si plan rezervë që një moment saktumë, Vëtësh, ose ka kënë që i duho se adha është një kënë në vëpërimi avësimit, me gjitha të personat e cilët janë të identifikumon si ka kënë e asë i këti, edhe që janë në kërkim në komtarë, këto nuk është abishme se si të mund të arestojnë, a mund të zisojnë, a mund sepse i dihen. Mm -hmm. Problemi që në në tjetër, problem të ato të që janë të identifikumë, që silën si qytetarë vërpjanë, që levizin e për qytetit e Evropë, dhe një moment që ma aktivizohen për të kryu vërë për tila. Ajo është e ki që nuk i dinë se kush janë, se ku është identifikume, mund pritë, që ofta rësimi, që ofta zesimi ti, Pra, është komplet e përqme. Po hithet ideja e rikëthimit të Schengenit për ta hedhur poshtë liberalizimin e vizëve për disa për i shteteve, duke e lidur me fluksin e migrantve që uhtojnë në vëndet e bashkimit e Europianë. Por, ajo që farë edhe evidentuaj edhe nga analistë ndërkomtarë në gjëditës djeshme, ishte faktit që këto shtetas të cilët kryen këto sulme terroriste kanë vite që jetojnë në në vendet perëndimore. Qofshin në Francë, qofshin në Belgjik, mbi 15 vite janë atentatorët të cilët kanë kryer pa, Parisin, po ashtu edhe edhe në edhe A do të pa, dit, ishte shikohatet. një masë ekstreme mbyllja e kufive e Bashkimit Evropian për ta mbrojtur këtë zonë ndoshta të paprekur? Për mendimin tim është mas ekstreme sepse Bashkimi Evropian që në momentin që u ha bllokuar si organizëm, ka parashikuar lëvizjen e lirë të njerëzve nuk është që se bashkimi evropian ka dështu, po a në përgjë, në forësën e ti për ujtje në rendë dhe sigurisë, që ofë të pët terrorizmin, kjo nuk do të, të akthej në fitore në që ose më nukë ose që ose vendosë shengenin. Pra është në që, që, që në përmendimin tëmë nuk është se do të nëpë në japë një rezultat të pëjqëm, sepse si që e theksuve dhe ti, po si që kanë theksuve dhe analisët në komtarë, këto që kryjnë të akte nuk janë se shkojnë, kanë një thu sëtë, shkanë për shamu, ku di unë që me thamë, nuk kanë lidhje me refugjatët se janë, dhe shkanë nuk se se janë, dhe shkanë e banë këto akte. Ato është dhe më hanë janë e një ofin mirë vendin, një mirë, një ofin mirë situatët, momentin, ku se nuk mund të rrijet të bahet ashtu si që pa me shku pej si rrijet edhe me shku me mu hëllë në aeroport. Dhe hanë diçka shume pa... Gjithësësi duke që... Me gjitha kjo mas është shenge, ata mund të vendosim, sepse janë vetë, por më do të vendosit të shenge nuk është se do të nikoj pozitivisht në këtë dejtim, Manje mund të shkaktoj, mund të për asy tjera, edhe duhet mu më për tekst kjo, por nuk thëmë se do të, nuk më se do të ketë në në këtë dejtim. Në në është Roma dhe Londra, dy prej kryqyteteve tjera të rëndësishme europiane, qoftë kryqytet i Italisë, por ashtu edhe kryqëzeti i Britanis, i Anglis në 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 Londër. Duket sikur Europa është ndank tani për këtë sulm. A mund të kemi shpesh herë theksojnë edhe edhe analistë qof shqiptar por qoftë edhe të huaj që jemi në prakt një luftë të tretë. Por një luftë të tretë jo me ushtri, por me me masa inteligjente, por edhe me luftë ndaj ekstremizmit. Po qetë sepse ekstremizmi dhe vetë e koha ku jetoj me zhvillimi teknologjisë ka kriju mundësi në nga matë nëshme që nuk, tashin nuk Bëhet fjalë për me luftu si lufta parë se dytë bëtëroj. Po me gjitha të e se nuk është se... Në shiko fuqit e mëllandë, më në fuqit vendet e shteshetit e fuqishme, ku të shofin si du t'i përken direkt interesit e tyre, nuk dhe të, të lejojnë, se nuk besoj se nuk e kanë fuqin për me përëndalu. Ashtu si shni si Franca, një si Rusia, Sulme, Bombardia. Si Rusia, dhe shumë. Dhe pra, janë politikat në ishme, janë interesat në ishme më apatyre, në është atër që së dhani për misë edhe nuk i din, mm. po edhe nuk, nuk mund të artikulohen për derës si asë janë vetëtume, që i bajnë që se nëshë do të kishin reagullë, do të... Që që nuk besaj se kemi në asë, këtë asë, dhe më thanë, ajo që është më e keqë, është se po guditën, thashë edhe herë jetë pa fajshme, sepse sa do të kesh i natë, po themi, ma shqipë që ma popoloshe, me, me një shtetë, me Fransën, ose me Belgjikën, ose e, nuk janë të dëmtu ato shtetartë. Absolutisht. Asë në dëmtu populli thjesht. Kjo është pjesë e që i jep një një gjyë tjetë e terrorizme, një një gjyë e artë edhe ma të rrime, se sa e zakonshme, se me thanë që nëllë. Por gjithësësi, këto sulme kanë vënë nga dishmëri edhe shtetin shqiptartë, pak të në edhe ditës sot me ka pasu një ledhet Komisionit Sigurisë, ku ishte Ministri Tahiri, duke u përqëndruar më shumë të këqështja refugjatëve, cilët janë kufirin një mes Shqipëris dhe, dhe Greqis, por është prekur edhe çështja e terrorizmit. Duket sikur është një opinion që nuk lidhet me Shqipërinë, jemi një vend i vogël, por gjithsesi duket se rreshtimi ynë për krah shteteve alate për të luftuar terrorizmin mund ta sjellë Shqipërinë edhe një vend të mundshëm për të kryer edhe sulme terroriste në Shqipëri çka edhe ministri Tahiri me sa kam informacione ka deklaruar to, një gjë të tillë që nuk, nuk po rreshtohet se shpojim ishte unë pak para se të vija këtu në nënqa deklarate në Ministri Tahiri në Komisionin e Sigurisë, Komisionin Parlamentarë Sigurisë, dhe ju shpoj që ne jemi një vend e rezikua, shpo si gjithë vendet tjera që janë rështu në luftën këndër terrorizmet, por fa dhe i, i fjali tjetër, që për dhe kemi eksportu, kjo nuk për është të mundësin me nuk fyrme epshë. Mm -hmm. Të shikë tu ka dy gjanë, e para është që e thëtë një ministrë cili ka shumë me informacionë se tjerë. Përse E dyta është që është e vëtet që Shqipia ka eksportu, pasi edhe nga dhënënat nga dhënat e zyrtarët e përkurisë përgjishme, por përkurisë përgjishme të kejmeve të rëna, por dhe të medjave që janë referu këtyne, janë 107 shqiptarë që kanë qëku për të luftu e në sëri të kësisi në katër vitet e fundit. Faktikish, mas me atimit në parlament në masave antiterror të shkurtit 2014, si ku ka e numëri atyre që kanë shkuar, por me gjithate në Shqipëri ka pas elemente, si që shërasti i ati imamit e gjamisë me zezit dhe i shtati imamve tjerë të cilët janë në përqes gjëkimi. është një diçka që duhet theksu dhe duhet theksu fort, që janë 7 gjami të cilat janë jeshtë i redikcionit Komunitetit Musliman Shqiptar, nga 727 për gjami të Shqipëri të cilët kanë imam të emruar nga Komunitetit Musliman, 7 janë që nuk i... Për janë kontrolo. komplet jeshtë kontrolit të flest të organizimit të fejtë mm -hmm. Islami në Shqipëri. Dhe më nëjë, nuk e di, po shërbimi me sekrete dhe këto strukturat tira të sigurisë du i, i kënë të përqenur e vëmenin e këto institucione, pasi fakti që janë shqiptarë, ka shqiptarë që ka shkua shu si shka që janë dhe janë këthy 55 shqiptarë, thua që janë endë në Syri që po luftojnë me këa i sisit, pra ose jetojnë në vendbanimet ku, ku janë shtëriur, ajo shtë, shteti terroristë, Ja, të, të gjitha këto janë disa të dhanën atë cilët të bëjnë të menosh që Shqipuja nuk mund të jetë këjtë, këjtë e sigur, pa se duke mos qenë një një vendet me një një shumë të malë shumë. në vëho ose në botë, sepse jemi një vendet i vogël që ku në kimin me të malë kemi në Balkan, nuk mund të ashko qoj manaj, sepse vetë nuk jemi ashtë fuqishëm sa të jemi Pa se jemi nga kështu me dëdejt në luftën kundë ashtu që shumit e vendave të botës, por nuk jena një vend që po në gjallim më po në gjallim i që kina që forësa për mi. A kuptan, dhe me thanë, nuk jene në të reshën e parë, si që është përmen në Franca, ose që si që përmen në të Roma me Londe. Pra, nuk jene fuqit e më la, përra. Dhe duke që ku jene, por, është gjithmonë rëziku që nënë të këto, si që thali minisit të eksportimi i këtune personave, që mund të në këthehen mërsh, për atë këto element të cilet, në një mënyo tjetër janë rekrutu, ose me dëshje kanë shkullë, janë rështu atje, Ka njëtu, nështë alë janë këthy, nështë janë vazhdojnë akoma tjetë, ojnë atje, për ka shkullë, ka luftu, për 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 terrenin, për zonat. për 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 Dhe kjo përbën dhe me thanë atë që mund, në mund të aquet, nuk du të abesoj që mund tjetë rëzik, sepse thamë se duke qenë numër kufizuar, autoritetet shqiptare të sigurisë duhet të jenë të që këta persona nj edhe në qëse këthejnë të jenë në në e ty, në do t'ishte fatale si kur mos në bate një, një detërim kajt t'il, dhe më fanë mm, Absolutisht. ato që dijen, për janë, sepse shteti, këtha, që ka janë burime nga përkërria e, e krimeve të rëna, e cila për e ka të identifikum persona cilët ka shkun ka lëftu siri, a shumë si që ka të identifikum dhe ata që janë këthy. Pra, një këto persona i kërkun t'i gjendë, thëmë se a shkëm të leti mundë shumë që t'i matë në kontrolë. Në që mos kemi, sepse gjithmonë këmulit e ajo, mos pasja, mos kalimin masa ekstreme, se kur të nolin, mos në e ka nol. Ka pesa mm -hmm. dush, e, e shumë herë dhe theksova dhe parë, vetë vritë dhe vetë, shu që s'ke nevoj me e ka, pas që yeah. me e dënu ma nëjme apa. Punë po arse me jetë tjera, pa po fajshme, kjo është dhe me thanë. Me gjitha të, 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 të thëmë se, Shqipuja, me të drejtë është, është kështu në vendet tjera që luftojnë terrorizmin, por duhet ketë më shumë kujdes, duhet ketë më shumë kujdes për më në të rejtojtë saj. Ka një rritje të vigilencës faktikisht në aeroportin e rina, si që për i ditës djeshme, në kontrolat e kufive, kërësisht në kufirin me, me Greqin, për shkaklet e emigrantëve, duke pa. e lidur gjithmonë me emigrantët, sepse në portën e Shqipëris kemi emigrantët nga Siria, cilët kërkojnë që i, të dynë drejt Shqipëris, që pritet pakten edhe gjaditës sot me nga mediat komtarën vënd, të që dy kampe po bëheshin gati në Korçë, në zonën e Korçës për pritë të pritur refugjatët. Sa mund të ndikojë pritja e refugjatëve uh, sirian apo e zonave tjera që për të rritur akoma më për rrezikun sepse mund të ketë infiltrime, infiltrime të personave se të tjerë. Po do të thotë, nuk po ashtohet mundësia që të ketë infiltrime të personave të tjerë. Sepse është të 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 është krijuar edhe një debat, nëse duhet të pres Shqipëria këto emigrantë apo duhet të mbyll derën, duke e lidhur paksa sa edhe me eksodin e emigrantëve shqiptar në jo, vitet ashtu, 90. Jo, ashtu është, është komplet e drejtë po megjithatë duhet të se eksodi i emigrantëve shqiptar në 90 në kishte tjera në tyru më tja, kishte kaj tjetër, dhe ishte një eksodin një vend i cili i fundit u shkut më nga komunizmi, sepse ishte në shkut në gjithë vendet tjera, ishte një efekt domino i vendetve tjera të linjës dhe Shqipëja ishte e fundit, dhe kuptohe që prej një diktaturët, kalosh në han ishte diktaturët njoftë, në si se është ish diçka tjetër, O, o thamë ata me që kanë marrë rrugat, këptohet që ata shkojnë për të shpetu luftës, nuk për mundësia që me styre tjenë edhe element, por shumica thëmë se janë halëgji që thjesht dhe mi shpëtu luftës. Dhe në këtë esë, unë nuk jam për mos pëjtjen e tyne, po jam për kontrolin, për majtën kontrolit. Në më ndonë nuk e di dëshoj të afsia shtetit shqiptar dhe strukturave ti për të kontrolu situatën. Sëpësa ta kanë më përqëndu në kampe, dhe ashe mund shumë shumë që të majnë në kontrol, që mos slajnë lihen për me... Mm -hmm. Jo, ja, dhe ministrit pak të një gjatë të sot me deklerojë mm -hmm. që nuk mund të bëjmë vetëm, një gjithë tjo duhet ndima ndërkomtarve, qoftë me financa, por qoftë edhe pa, me Aty është halli maj malë dhe me thanë të njima që nuk është fort se nuk mundën me i ba, sepse në mas harojmë se ne dhe në lejtën këna keni vend që s'kene lënë tonë të me kalu kofinin, se i këna vend kofinin shqiptarë, jo më palojmë tjetë me hi. Por, janë gjonë atyre më zlejnë ato që i dënë për më njime, kanë halin e finanse me ma fonde nga institucionet në komtare, për ti pëjtë, për janë shumë pikpytje me apë atë. Shqipëja është e mundë shmemi majtë në kontrolat të njërës, përsa ko që ata kanë me kenë këshu tenzit, se kanë të me le shku në vend në disetacion e tje, për përsa ko të vendosit se ku kanë me shku, ku në në të vendosit në organizmat në komtare ato që janë të mahë me këtë punë, mm -hmm. është e mundë shme që të mahen në kontrol dhe të një mojnë sa mundën, se, se përse thash, ato janë fund e fundit qëmi të analogji. Elementet që mund të jenë për anishim atë, se besej si janë kajta shu me sa që kanë halë, se janë ka një, ka një status pak ma... Ka status tjetër. Ma tjetër, se janë kajta shu halë gji me fmin ka që dënë për me shku mësën me vu bombin e me plasë. duket pak si absurde, janë... A i që e është tjetër. Gjese se janë i atyre. për ta mbyllur edhe këtë biset, por me një opinion të fundit, kemi këto sulme duke prekur Parisin, Turqin, por edhe Belgjikën ku po është fundi i kësaj lufte në thojza të terrorizmit apo duhet që e gjithë fuqitë më dha duhet me do e mos të ndërhyjnë për të shmangur një herë mirë shtetin islamik? Fundi nuk mund të përçaktosh në këtë esë, sepse përsa kohë e, e, lufta kundë të rizmit nuk ka dhënë rezultatit e përishtë. Nuk pa thëmë që në vidin në dhëmje po? Nuk, nuk thëmë se ka dështu, por asë se humë, por nuk ka dhënë rezultatit e përishtë, për dhe për, dirë, sa, për, për 4-5 muaj kemi disa raste, të rana dhe në verënët të zhvilluarë, si që është Franca, Belgjika apo Turqia, pra në qernët muaja të Evropës, jo në periferinë, ose në qernët, si me thënë, ku mund që mund të stimulojnë të zhvillime, dhe thëmë se nuk është, nuk i dihet fundi, ajo që a dihet është, që në rrasë, strukturat në komtare, shtetet e fuqishme, do t'jen, do t'amajnë sërëzisht, për t'aliminu këtë keqe që i jo vete me Evropës, për gjithë botës, ajo do t'aliminohet, ma, do të, ma, në janë gjitha mënyra, qoftë ekonomike, qoftë ushtarake, qoftë... Ka shumë, ka shumë mundësi. Ka shumë mëndësi. Mëndësi, duhet ajo që nuk ashtë arrit, që si që të kësume përpare, që nuk arrit dhe e të merë sërëzisht dhe të lihen interesat tjera, të jetë një frantë të bëhet një blokë, si i thonë, të hapet një luft e deklarume e këti, kundë këti i shteti dhe në alatit ti, e, më gjithë Al-Qaida nuk është alatit ti janë kundështarë, ja, për nëjse pak të që janë me përjetë të rëriste, ka grupime të pra vetëm nëse të gjithë vendet e botës, si në luft e në dytë botënohet që kishim dy koalicione, pra në të gjithë vendet e botës bëhet një koalicion, po a ma realisht koalicion, ja. për të luftu terrorizmin, atëherë është e mundshme komplet që e Unë të falenderoj për opinionet të analizë dhe e diku të nxarive të fundit të cilat lidhen me terrorizmin në Europë. Ndërruar, të leshikua ka qënë kjo studia apër për didin e sotë, unë e falenderoj që në ndoqët bashkë mërë pafshkë.